Sali Berisha në ABC News. Ish kryeministri i vendit do të flasë për situatën politike në vend. Si po qeverisë Edi Rama. Ka vendosur që një pjesë të energjive të kushtoj luftës punëshkime. Po se përdo me... Rezultatet e reformës në drejtësi dhe procesit të vettingut në opinionin e ish presidentit të vendit. Nuk ka kush autoritet... Përse është kundër korrigjimit të kufive të Kosovës me Serbin. Si po vepron opozita e drejtuar nga Lulzim Basha. Pa diskutim që ka bërë opozit dhe opozit të forë. Pyet Sali Berishën si do ta bënte. Për të gjitha përgjigjet, të enten në orën 20, Sali Berisha në ABC News.